Pas publikimit raportit para prak të vëzhguesve të OSBE, Odir ka reaguar dhe Brukseli. Bashkimi Europian vlerëson procesin të qetë dhe pa probleme. Në reagim thuhet se qytetarët shqiptar patën mundësi të përfitonin nga oferta e gjerë politike në një fazë të rëndësishme të procesit të integrimit të vendit në Bashkimin Europian. Por nga ana tjetër, deklarata e përbashkët e shefes së diplomacisë europiane Federica Mogherini dhe e komisionerit të zgjerimit Johannes Hahn tekson edhe gjetjet e raportit. Ne marim parasysh rezervat e shprehura nga vëzhguesit lidhur me politizimin organeve zgjedhore dhe zbatimin në kundërshtim të ligjit. Ne presim ndjekjen e duhur të gjetjeve paraprake të misionit të vëzhgimit të zgjedhjeve, sidomos lidhur me akuzat për blerjen e votave dhe presionin ndaj votuesve, si dhe ndërhyrjen e aktivistëve të paautorizuar të partisë, të cilët mund të dëmtojnë besimin e publikut në zgjedhje. Matej, zyrtarët e lartë të Bashkimit Evropian analizojnë rëndësinë e vazhdimit reformave nga qeveria e re pas certifikimit rezultatit. Pasi të përfundoj procesi zgjedhor, do të angazhohemi me qeverinë e re për të mbështetur procesin e reformave dhe për të vazhduar procesin e integrimit në BE. Vazhdimi i reformës së drejtësisë dhe lufta kundër trafikut të drogës dhe kultivimit do të jetë një rëndësi e veçantë në këtë drejtim. Në përfundim theksohet bashkëpunimi mes Unionit dhe Shqipërisë për të nxitur marrëdhëniet e mira fqinjësore në rajonin e Ballkanit.